Atëherë, sot do të kemi një challenge. Do të kemi Whisper Challenge për ju që nuk e kuptoni. Njëra nga ne do të mbaj kufjet dhe do të gjej muzik, dhe tjetra do të thot një fjalë dhe unë duhet ta gjej për shembull nëse kam kufjet. Gjithsesi, do ta kuptoni në vazhdim. Kush do nisë para? Po filloti me që e më e vogël. I Riqi. Liqeni. Mos e ndihmon ti më. Liliana. Me li filla. Ta dash mi. Edhe një herë do të them edhe mbaron filmin. Me zë të lartë thua. Liqeni. Liqeni. E gjeti. Po më janë tretë e gjeti se me të parë me të dytë. Po e ke thënë pak me zë, se unë do të gjej asgjë. Po sigurisht e thash me zë. Ti ta dëgjuan edhe të tjerë, sigurisht. Okej. Merë tani. Ndërkohë ne kemi marrë dhe nga një katë. Aha. Ta çka kanë dallën këto panesë? Sen të shtinë. Marule. Marule. E të gjove? Ha? Iqe. E gjete. Mirë dhe se... Mirë dhe se dhe fasule. Një me një jemi, unë e gjeta pak më përshë. Jo, si jemi një me një, se unë e gjeta me të parën. E mirë. Një me zero për të. Harë vazhdo. Po gradeci. Po gradeci. Përdace. A, do t'ja thëjmë dhe njerë dhe nuk ja thëjmë. Po gradeci. Keci. Jo, nuk e gjetë. Nuk e gjetë këte njerë. Nuk e gjetë. Me dy eri bje që të në t'i. Po gradeci. Po mua pëse në t'i gjë. Ajtuar. Ndërkohë, besa ime është aty dhe po na shikon. Edhe kjo është ilamane se kjo ndihmon tezën. Hajde të puth një tezë. Kështë si duke mund me këto? Super duke. Gati! I tre me një tezë. Ajë si më ndihmon me një fjallë. U, të vasë në gullë. Kise? Në talë të ty për një fjallë shumë të vështu. Kolovajsa. Do që a bëj fjallën Kolovajsa. Qarë thot? Kolovajza. Kolovajza! Oho! Ta tregoj unë ty pas taj. E, vasë të ngut, e, vasë të ngut. Kaka. E shlafi keq. Qarë është? E kaka. Ka? Edhe një. Kakao. Nuk e gjeti. Ka e shëtë. Nuk e gjeti. Më thosht e latë të pjesë. Kakao. Eee. Dhe tha jo, jo, nuk e nuk panohë se ndimoj vajza ime. Jo dhe ndimoj me bi. I tha, ta bëri me shaj. E mi, ma bërë. Ta bëri me shaj, nuk lejo. Nuk që edhe një më bërë. Nuk lejo. Ma bërë i këshu për kakao. Hajde. Bërë edhe një, bërë edhe një. Natyrë. Tartuf. Natyr. Tartuf. Natyr. Pikachu. Si ishte, qarë ishte? Natyrë. O, o. Që është kjo tartuf? Natyrë. Se gjënë natyrë. Dë gjosh e tartuf. Hajë. Do t'i bëj fjallën kokoritka. Kokoritka. Hajde. Më në bajë gojën mirë ti, me këtë allësh. Shëmës më ti. Kokoritë. Rodhan. Edhe njërke, edhe njërke. Co edhe njërë? Kokoritë. Kordon. Ja, iqit. Kokoritë. Po ti njerët, nuk e the kokoritë. E beri me ilje, se nuk e ta ashtu. Ja, do ta shikosh kur ta shikosh video.
sa vajtëm? 5-5. Mos i kam numëruar. Nëse çu s'ka numëruar ju ti. Në fund do ti shikoj unë dhe do ti them kush fitoi. Ja mu vendos ja pikëve. Po je. What the fuck? Po i vara. What the fuck? Prap. What the fuck? U! What the fuck? Uji në varkë! Aha. Lirë, 4 eri atashk. What the fuck? What the fuck? A mi adhe se u be legenda në? Bo. Vete mu u kuptoj. Qa ishte? What the fuck? Oh! Katolina. Ha? Po i bej? Të ndaloj kënga. Jo, vërë dhe njërë mësë. Shukyre të gjova që të ndaloj. Ha? Po i bej kartolina. Më kam pi për flokë shumë. Kartolina. Kartolina? E gjithë. Ti gjithë ke më shpejtë se unë. E gjithë më shpejtë se unë. Haj. Haj, ti mua ta. Buk me kos. Bu mbrec. Buk me kos. Buk me kos. E gjithi. E gjithi. E gjithi këtë. Shqyrë njërë me të dytën. Bu këse e ka ullur zarin. Jo, për zote. Nja, ja, është njësë unë atë si bëjtë më vekën dëmë. Haj. Të pi njërë. Prejtë. A është në ciklet se e di që dhe aqvi? Karo tret. Ha? Karo tret. Ta thëmë se që e mendoj una? Po është fjale pisës? Shio. Karo tret. Karo tret? Po të se fjale pisës? O sa është mund të gjua se gjua pisë të ditë? Sa i natë. Nuk e di duhet të bëfjallë më të vështira unë të. Ajseli. Kastile. Ajseli. Arsim. Ajseli. Arzen. Qo kujtome me këtë arzenin? A? Ajseli. Nuk i shintës, nuk e gjithë. E le. Po vetëm arzen, arsen, si. Ajsi. Ajseli. Ta shi do t'i bëj një fjarë. Tas këtu hami. Qarë thot më? Tas këtu hami. Ha? Thuaj ti, thuaj një. Fasule. Jo. Tas këtu hami. Tas i bëm. Më të është duhet duan. I lojë dhe një. Si ishte? Ta bura ka nga nësë. Ha? Tas këtu hami. Trans duan. Që është kjo? Tas duan. I që? Që është? Taskë duhani. Aaaa, u taskë. A mi vide me ne ma taskë. Taskë duhani. Nisë. Buk me kosë që me fjeshtë, pa hajë. Kolovajzi. Kolovajzi. Vajzë. Kolovajzi. Tre erë të dash. E po betë, ja thëmë dhe një. Më të gjusht e koka vajzë. Kolo vajzë. Kolo. Kolo vajzë. Kolo vajzë. Kolo vajzë, asë që të të nëni. Kolo vajzë, bëshra fjalla. Janë tokë të i. Si lisharë se që luajnë fëmijë. Si lisharë se që luajnë fëmijë të i. E me kësemi kolo vajzë atë nga përgadejtë. Urdhëra. Do t'ja dy t'ani. Do t'ja, e nja dy kemi, po do t'ja shumë të vështira. Kemi dhe tre të fundat, besoj. Do t'ja pistili, sepse pistilia është një nga
latin tradițional. Ra, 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 ra. Ti svili. Aha. Ishte shumë e thjeshtë kjo. Po ti edhe tre herë pikë, çfarë do të shpili? E sa Prishtine. Oj varë. Oj varë. Turi varur. Pse shkon atë? Mos e shiko. Nuk e gjeti. Ta da shpejt seri, nuk e gjeti. Uj varë. Uj varë. Turi varë. Turi varë. Je vetë. Birek. Po dalë me se ka. E kësha unë me devatë, Birek. Nisë. Ha, lakrojë. Kukuvajkë. Qa të thëmë? Kukuvajkë. Kukuvajkë. Kukës. Kukës. Me atë rast, përshëndesin gjithë njerëzit që janë nga Kuksi. Kukuvajkë. Përvelesh. Edhe e njake. Kukuvajkë. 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 Në qete. Odi me qa më të zi. Asu me se si. Audi me qa më të zi. Audi, tu ec me Audi, dhe femër në kanë që cika didi. Ehe, Audi me qa më të zi. Am... Au! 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 Ti, mos i tregoti moj, Audi me qa më të zi. Au, mesi, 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 nuk e kupte farë. Po vjene mua, në makinë, kështu. Qa kënë nge vendi? Audi, tu ec me Audi, edhe femën e kënë që një kërgjibi. E, Audi me gjama të zinë. Audi me gjama të zinë. Audi! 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 Nuk e gjej dot. Ti ma bërë shumë. A për të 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 për Një të është Audi me gjamat zinë, ja këndovat e këngën. Audi me gjamat zinë. Ta shi kemi dhe të fundën dhe e mbullim vikion. Do t'je për Mali Everest. Mali Everest. Ha? Su anja. Pilives? Jo. Mali Everest. Majdanos? Pse të vaka shpejt më? Bëj ma vash. Sa të rejtë të bëgjëm kukë? Me Everest. Barë me vejtë? Ja, tre herë, u doqë. Si ishte? Mali Everest. Mali Everest, o... A mali rigjetë ato tre. Ok, edhe që shumë shpejt. Mali Everest, Mali Everest. Mali Everest. Hajde, ma bëjtë. Unë jatë të mamë gojë në krepë, kësaj. Vështë e funda. Mali Everest. E jo në vlogës. E jo në vlogës. E jo në vlogës. Majdanos. E jo na vlogs. Marangos. E jo na vlogs. Vlogs. E mbyti fare. E jo na vlogs. Yes. Antjuk naqe me video? Naqe po... Fitove ti. Atër fitue se është Antji. Unë nuk gjitha shumë fjallë. Po zuaj se vetëm 2-3 mund kem qetur. Kështu që me fitue se Antjin, po e mbyllim video, një përshëndesin fort të gjithve dhe bashkë të shihemi në video në radhës. Me që fitova unë qërë dhe në dhe mështë. Ja, dhe të pakuj e kaka. Mirë pashim.